Të paktën tre pushues janë plagosur vetëm për gjatë korrikut, por drejtuesit e mjeteve ujore nuk kanë nxjerrë mësime për pasojat që sjellin shkeljet e tyre në det. Dy persone janë gjobitur nga policia kufitare në Sarand, pasi rrezikuan jetën e pushuesve duke kryer manovra të rrezikshme me mjete lundruese. Ata u ndëshkuan me masën administrative 10.000 lekë të rinj secili, ndërsa motorët e ujit i jet ski u bllokuan. Gjatë kontroleve u bllokua edhe një motor i tretë uji që gjatë verifikimit rezultoi pa dokumentacionin përkatës për të dalë në det. Me 60 korrik, një çift të rinj mbetën të plagosur në plazhin e Jalës pasi u goditën nga një gomone, drejtuesi të cilës humbi kontrollin ndërsa bënte manovra të rrezikshme në det. Dy ditë më vonë, një fëmijë 7 vjeç u plagos në plazhin e Junufrës pasi drejtuesi një gomone e shkeli kufizimin me bova detare dhe u fut në zonën ku nuk lejohen mjetet lundruese. Vetëm pas denoncimeve në media, strukturat e policisë së shtetit shtuan kontrollet në det të mjeteve lundruese dhe respektimin e orarit të muzikës nga bizneset përgjatë bregdetit.